Në datën 14 shtator, nis procesi mësimor dhe nxënësit do të kthehen në bankat e shkollës. Mësimi do të zhvillohet në klasa, por procesi nuk do të nisë në të njëjtën orë, pasi tek shkollat të cilat kanë ngarkesë nxënësish, mësimi do të funksionojë me turne. Po ashtu, në këto shkolla do të ketë edhe reduktim të orëve mësimore. Ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik, si dhe Komiteti Teknik i Ekspertëve, kanë hartuar një program se si do të zhvillohet procesi mësimor këtë vit në kushtet e pandemisë, ku rastet sa vinë dhe shtohen. Orari për hyrjen e nxënësve në shkollë rregullohet sipas një grafiku hartuar nga drejtoria e shkollës dhe nën monitorimin e mësuesve kujdestar. Nxënësit do të hyjnë në shkollë pasi janë vendosur në radhë në largësi 2 metra. Nxënësi që ka simptoma të ngjashme apo temperaturë përpara ardhjes në shkollë njofton mësuesin kujdestar, i cili në bashkëpunim me mjekun e shkollës ose atë të familjes verifikon nëse nxënësi është i sëmur apo jo. Justifikimi i mungesave bëhet vetëm nga mjeku i familjes. Personi përgjegjës i stafit të shkollës, i caktuar nga drejtori, duhet të kryejë vlerësimin për çdo nxënës, si matje të temperaturës me termometër digjital, sprucim alkool 60% ose disinfektant të tjerë në duar. Duhet të kontrollohen të gjithë nxënësit që të jenë të paisur me maskë, me një përdorim ose mbrojtje të fytyrës prej tekstili. Mësuesi qëndron në klasë duke respektuar distancimin social dhe fizik me nxënësit dhe mësuesit e tjerë në 2 metra. Brenda klasës, nxënësit qëndrojnë të ulur nga një nxënës në bank dhe bankat në të paktën 1.5 metra largësi. Ata të ciklit nëndjeqar, po dhe ata të mesëm, duhet të mbajnë maskë gjatë aktivitetit jashtë orëve të mësimit në ambientet e shkollës. Nxënësit ndalohen të dalin nga klasa gjatë orëve të mësimit përveç rasteve kur duhet të përdorin tualetet. Praktikohet mësimi në ambiente të hapura duke respektuar largësinë. Nxënësit duhet të plotësojnë formularin e vetë deklarimit për situatën e tyre shëndetësore dhe të familjarëve të tyre, e cila shërben për të hetuar paraprakisht mundësinë e një vatre infeksioni COVID-19. Gjithashtu, nuk hiqet edhe mundësia e mësimit online.